Bashkia Shkodër, pavarësisht kushteve të vështira në cilat po punojmë këto ditë, me shira, por edhe në situatë për mbytjesh, kemi vijuar punën intensivisht për vazhdimësinë e projekteve në proces, investimet të bashkisë Shkodër. Në Goricë, ne vazhdojmë të ndërtojmë rrugën e re në fazën e dytë të saj, jena në një zonë të përmbytur ku infrastruktura ndihmon dhe bën të mundur aksesin pa probleme në këtë rrugë. Në fazën e parë ne kemi mundur të realizojmë pjesën kryesore të fillimit të kësaj rruge që përmbytej dhe ka funksionuar shumë mirë. Ndërkohë në lotin e dytë po vazhdojmë pjesën e dytë të rrugës, urën për të vazhduar më pas në atë që është loti i tretë në zonën që aktualisht sot është e përmbytur dhe pa kalueshme. Me investimet tona, ne kemi bërë të mundur që të fokusohemi kryesisht tek zonat e përmbytura. Ka funksionuar shumë mirë rruga e Ubotit, rruga e mbrendshme e fshatit, njëkohësisht edhe kjo rrugë që deri më tani për pjesën që përmbytej, ajo ka krijuar aksesin. Vazhdimësia e investimit të siguruar për vitin 2021 do të sigurojë që përfundimisht të zgjidhet çështja e aksesit për të gjithë fshatin, duke bërë të mundur që me investimet tona të realizojmë një infrastrukturë të domosdoshme. Sot po realizojmë shtresat e asfaltit, pasi kemi punuar gjithë këto kohë për realizimin e të gjithë rrugës dhe shtresave dhe mbrojtjes, po njëkohësisht edhe kullimit. Do të vijojmë edhe me fazën e drejtë për të vijuar deri me përfundimin e saj, lot pas loti dhe investim për investimin.